Miqtë e Syri Televizion, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, sigurisht do jemi së bashku me disa nga zhvillimet kryesore të paradites. Do fokusohemi tek një ngjarje e cila ka ndodhur me datë 4 i pari 2022 në zonën e njohur pra si Don Bosko, ku në një lokal me ngatrim objektivi është vrarë Erion Çela. Ishte për çastin më parë pra edhe drejtori i policisë së Tiranës Sonin Voca, i cili dha detaje pasi në bazë të operacionit Focus është zbardhur e gjithë dinamika e kësaj ngjarje. Për më shumë detaje pra kemi dhe kolegën Bleona Sari për të na raportuar të asaj se çfarë ndodhi, sigurisht edhe për deklaratën e zotit Voca. Bleona, përshëndes. Bleona, më dëgjon? Jo, më sa duket kemi disa probleme edhe me kolegën Bleona Sari, derisa të mundësohet edhe lidhja. Pak çast më parë ishte drejtori i policisë së Tiranës Sonin Voca, i cili doli në një deklaratë për media dhe ku bëri me dije se në sajt të operacionit Focus është zbardhur dinamika e ngjarjes, e cila ka ndodhur me 4 i pari 2022 në zonën e njohur si rruga Don Bosko në kryeqytet, në ambientet e një lokali, është qelluar me armë zjarri dhe është vrarë Erion Çela, pra dhe nga si shta edhe zoti Voca, pra është bërë edhe nga ngatërrimi objektivi, detajet e cilat kanë dalë kohë më parë edhe nëpër media. E kemi edhe kolegën Bleona Sari. Bleona, të përshëndes. Të përshëndes edhe unë Bledi, sa po është mbyllur në fakt edhe një deklarat për mediat e cila umbajt nga drejtori i drejtorisë vendore të policisë Tiranës, Tonin Voca, i cili në përmes edhe kësaj deklarate për shtyp, konfirmoj mbyllin e jetimeve sa i përket një ngjarje të rënd të registruar më datën 4 janar të vitit 2022. Ngjarje e cila është registruar në Don Bosko dhe ku vra pra një person, Erion Çela, dhe u plagosën 4 të tjerë. Si pas edhe përfundimit të hetimeve, ka rezultuar se në bazë dokumentimit dhe provave ligjore, ka rezultuar se Kasandër Noga dhe Kevin Suçi paguan për vrasjen e Geron Hysembeliut, i cili ishte edhe objektivi këtij atentati, pra kemi të bëjmë me një ngatërrim objektivi sa i përket edhe kësaj ngjarje, pasi në këtë masakër, le të themi, ku humbi jetën një person dhe u vran 4 të tjerë, ka qenë një tjetër objektiv, pra kemi të bëjmë me një ngatërrim objektivi, ndërkohë që organizatorët kanë qenë Kasandër Noga dhe Kevin Suçi. Kevin Suçi është i shpallur tashmë në kërkim si person i cili ka qenë bashkëpunëtor në organizimin e kësaj vrasje, ndërkohë që Kasandër Noga, i cili aktualisht ndodhet i arrestuar në shtetin Belg, pritet që të ekstradohet. I pyetur në fakt nëse do të ketë një ekstradim të tij sa i përket edhe vënies përpara përgjegjësisë ligjore të asaj çfarë ka ndodhur, pra duke qenë se ka rezultuar si organizator dhe ka paguar për këtë atentat, dhe drejtori i policisë u shpreh se autoritetet shqiptare do të dërgojnë një shkresë për kërkimin e ekstradimit të tij nga shteti Belg drejt territorit shqiptar, aty ku duhet të mbajë, pra duhet të vihet përpara ligjit lidhur dhe me akuzat që ai pra rëndojnë mbi të. Ndërkohë që sipas edhe hetimeve kemi të bëjmë me një ngatrim objektivi, pasi sipas hetimeve dhe në kuadër të verifikimeve të këtyre 2 viteve, pra kemi të bëjmë me një ngjarje e cila është zbardhur pas të paktën 2 vitesh, Kasandër Noga ka kontaktuar pra dhe ka porositur Kevin Zenelin, e njohur ndryshe edhe si Kevin Suçi, i cili më pas ka organizuar dhe ka kontaktuar shtetasit Ilirian Feçi dhe vëllezit Indrit dhe Gentian Beqiraj, pra të cilët i ka kontaktuar dhe ju ka premtuar një shumë parash të dhëna si para pages, pra në lidhje me një atentat për cilin ai e ka paguar, pra dhe objektiv ka qenë Geron Hasanbeliu, ndonë se në fakt pra humbi jetën Erion Çela, pra kemi të bëjmë me një ngatërrim objektivi. Ndërkohë që sa i përket hetimeve, ky është mbyllur, pra i gjithë organizimi dhe i gjithë ngjarja është mbyllur me 6 masa sigurie të lëshuara nga prokuroria e Tiranës, pasi policia, drejtoria vendore policisë Tiranës ka vazhduar këtë hetim nën udhëheqjen e hetimeve nga prokuroria e kryeqytetit. Ndërkohë që sa i përket edhe
organizimit apo gjithë atentatit I cili është regjistruar më datën 4 janar të vitit 2022, kujtojmë që ngjarja u raportua më herët pra se kishte qenë se atentati pra kishte qenë për dy vëllezrit Çela, ndërkohë që njëri prej tyre pra ndroi jetë, ndërkohë që mbeti I plagosur dhe daja I vëllezërve Çela. Kujtojmë që këto ngjarje ndodhën dhe u raportuan aso kohë edhe si për shkak të prishjeve të pazareve të drogës, pasi të gjithë përfshirët në këto ngjarje ishin persona me precedent penal, ndërkohë që rastja e cila tronditi pra edhe aso kohë e kryeqytetin nuk pati një autor për të paktën 2 vite, ndërkohë që sot pra drejtoria vendore e policisë Tiranës arriti që ta zbarte këtë ngjarje. Ndërkohë që Erion Çela ishte një emër ishte I njohur edhe me emrin Adriatik Çela, por ka qenë një person I cili nuk ka pasur precedent të parë penal apo të paktën në botën e krimit. Ndërkohë që në kuadër edhe të këtij detaji, pra të hetimeve dhe faktit që Erion Çela ishte një person I cili ishte pa precedent penal dhe nuk kishte le të themi sapo për të larë, aso kohë u aludua apo dhe nga prokuroria u hetua fakti që shënjestër të atentatit mund të ketë qenë dy vëllezrit Çela, të cilët ishin emra të njohur sa I përket botës së krimit, policisë përfshirës në lëndët në trafikimin e lëndëve narkotike apo edhe vepra të tjera penale, ndërkohë që pra nga Kalashnikovi mbeti nga bëshëria Kalashnikovit mbeti I vdekur Erion Çela, pra një ngatrim objektivi të paktën edhe nga zbardhja e gjithë këtij atentati pra të ndodhur në Don Bosko më 4 janar të vitit 2022 është arritur që të zbardhet pas 2 vitesh hetime. Mirë Bleona, falenderoj për gjithë informacionet që janë përcolle. Ndërtim. Dhe në këtë moment pra